Kryeministri Edi Rama flet me tonë optimiste për politikën e ndjekur nga qeveria e tij për thithjen e investimeve të huaja në Shqipëri. Në një prononcim nga Hong Kongu, shefi i qeverisë shqiptare tha se shenjat e para janë mjaft pozitive dhe është koha që të huaj të kuptojnë se në fakt Shqipëria paraqet një treg më të gjerë se territori i saj. Ne kemi 2 vjet që po përpiqemi në mënyrë sistematike të mbjellim farën e një ndryshimi të rëndësishëm në aspekt të investimeve tuaja direkte. Dhe shenjat e para tani më janë të qarta. Kush investon në Shqipëri, investon në një treg shumë më të madh se Shqipëria, pasur parasysh zhvillimin e rëndësishëm politik dhe të bashkëpunimit në rajonin tonë. Kryeministri renditi disa sektor prioritar për investime. Dihen sektorët ku ne jemi fokusuar për të stimuluar rritjen e mbështetshme dhe sektorët që faktikisht kanë interesin më të madh për sa i përket investimeve, energjia, nafta dhe mineralet, turizmi, bujqësia, padyshim edhe manufaktura si një sektor me një rëndësi posaçme në këtë fazë për Shqipërinë.